C'est de bonne humeur parce que mais t'as foulé. Si t'es folle, c'est pas doux. Si elle est née, c'est vrai, t'as bonne humeur et passion. Ça dit ça mouille sa viette, on tue nous comme l'envette, dit Dachnich. Cette boîte n'est mieux personne. Ciao, bonne mienne patiente. Déjà, je me suis calé sur ça. Il y a un baiser. Yo, papa, y'a égaré. Alors que c'est normal, il y a un baiser. Papa, y'a égaré, tu peux me faire des chatites. On a prévêté, il y a. Jo, më një, një jam Alsurja, nga fshati Kishnarejk. Edhe tash, unë për vete, nuk du me fillu më drama, se në palidhje që a i kom ba ma heret. Dhe më thonë që jam i lidhje her me ato, her me këta. Apo këptani? Pikës pare me pisën e por të ti akturit, dzi, zeshkan, pika parë, ajo konë që unë ka dhejzë edhe jina dhejzë dëtë. Ajo kjo është arritje shumë e modhe për mua edhe kena kalu mirë, ajo rrugës vetë unë e temës. Pika dytë, ju e keni njoftë e teke leke leke leke, s'po du me full di shka ma gatë, thjesht, unë mos du mi bo që të sene që i kom bo ma heret. Janë ka shumë momentet mira e sene, po për mund nuk janë. Nuk janë ma mi vazhdu që ato momente me një person tjetër. Nuk e gjoj vetën kërkon, edhe nuk du që vetë unë Alsurja me ra me një pozit keqe që unë i kam në ru her me një. Nuk po do. Se na... Si shqiptarët e menojnë akështu, a në të vërtetë nësë kam pas lidhje me ato të parin, me këto dytin jam njoftu të ju e dini që shoka puna ti në si smë tanë, ka nejtë atë në life, si kër mi pas bërgjë rike, si stobi farseni pat li gjonav, që a i thujnë. E nejse... Thjesht, Alsurja dënë me bolojfin kështu thjesht. Hajgore, se në jo lidhje, jo kilimili. Si hu, bas si hu i patli gjonav, i kasravejcav. E ju pëm kuptoni. Dhe më thonë, une edhe aj, s'kina pos kur gjo, këto, jam unu më njoftu e se në skajc, në rëtëso me s'dytë edhe si është përdu me s'sharu se une vetë Alsurja nuk bëj ma kësi drama. Më s'prit një pi Alsurjës ma me bo romanca kësi sen e vene. Më s'prit një pi Alsurjës. Pi Alsurjës s'prit një vishë me bo ajgore, kili, mili, mili, mili. A kësi, I love you, marry me, a nej, a kënej, hiq. Kur, ma, kur. Nuk jam aja Alsurja që është privatësisht në kësi sene. Unë për viti jam një person komplet në rishën privat, edhe nuk përdu asë një person, kush do që është fanci jemi, letu më përkroveq mu. Mos leti qëtë pusimet asë me shëntonin, asë me gunin. E asë me kërkan tjetër, nëse je fonë që jemi, su përtojnë vish mua, nëse je fonë që të kuj tjetër, su përtojnë ato. Unë nuk kam kërgjo këndra kërkujna, nuk ja kam inoti kërkujna, nuk gjelëzaj për kërkan heq, asë su më interesan heq kërkushi. Unë thjesht vendusa me jasë sharu kështu mirë, unë pëse këmë thonë si kam e bo dorësu me ato, është se desha me jo të buqit të, disa persona, edhe mi u tragu se Alsurja nuk është asë si tipi që thot
Jo të bëj me këto dromë, jo me ato, jo me këto. E, për mu, një erë është qela i kapitull, është mbyllë edhe mos ko kur qëfar se një malësura lidhe me kërkan. As privatësi, as publik, as kur gjo heqë. Edhe, elhamdulillah bizotit, jam shumë mirë edhe me shëndet jam të përminsu. Se ju e dini se jam kosmut për luksit, jam qështje private këto, për thjesht jam shumë mirë. Pra unë e vazhdoj tashë mas lojfin si një femen tjetër, ju si ajo malësuria të në hirshit. Unë e jam që e malësuria me kom tuk hala, në menën nuk e rriti kur, kusht të më shë rrug i full, ju kusht zdo më full, su më full, edhe kushtu që me të një përsen i thjesht. Unë jam kalimtore e rastit, as nuk jam në madhe, as si jam i në gjike, as si baj kërkuj në keq, as kur gjong. Thjesht, deshta me janë sharu që të sen, se malësurja ma nuk mundet me jopë në asë energji që ka jopë ma heret. Ta që fillojnë me energji tjetër, edhe isha las më nëzini për të madhe. Se nuk du me bo ma asë i drama mi është i me kish. Okej, okay, krejt në regull, unë e mëjmë ju me bo dramë që është mi është i me kish, po unë e ku po jesë me një sen shumë të keqë. Si këtu video përshpërndohen, nisë e mas nisëri mu martu, se unë s'ka menen mu martu ashtu kështu, po po bje fjolla nëse martu na, se s'ka kërkush pësht me qura për muë. Se fill janë zi jitë, kështu ja bëjmë. Si që këtë gjambiri jenë, e dishtë ta me thonë si une njëtën se kam më martu. Me menë ta, me menë të mija, nuk e kam njëtën më martu. A mo, donë më mjoftu e me bo me familje, kësi sene, okej, okay, në regull, nëse unë pranon me qëtu sene që i kom kalun të këtak. Se une nuk e kom bo për qepi, une kom bo për përfitimet minja, edhe 100 herë këm kalzu, edhe tash për kalzoj prap, jam do shumë e knoshne me përfitime, edhe për qëta e këm bo, jam lidh me ato, jam lidh me këto, po... Një malësure komplet tjetër edhe jina në regull. Edhe, ku përdu me dalë, nesër mas nesëri nëse dënë më mjeftu mua një person, letë pajtuat me krejtë që ato që kom kalu. Nëse me nana aj, që mas 2-3 vjetë e me përmen, kur. Se janë senet e mija që vetë këm deshtë me bo, me arritë do sene edhe që shto. Edhe, tash nuk përdu me kriju më lidhje kilimili për nise mas nisre apet mi përmen njerëzit jo kon me Arab, jo kon me Shqiptarja, ni jo kon me Filonin, jo me Fisikin, kitë du mi la onash. Tash du me vazhdu të këtë kënë qysh, jo qysh e vazhdu në krejt, po normal, një life normal pashtë shome pasene, edhe qka. Shpresoj që doni mund për cilë, kini qef mund për cilë, për cilë nëmë, kush zdanë ka lufshi mirë, se si nasën për guta, së pëna i kaftë buse, së kërkush.